That's up to us. You could say that about any technology. Kjo varet nga ne. Ju mund ta thoni këtë për secilën teknologji. Merrni një zhvillimin e internet. Gjau që isha në laborator, duke punuar në laboratorin e MIT-s, kur stadet e para të internetit po ideoheshin dhe zhvilloheshin. Elektronika nivelit të kërkimit në MIT, ku po punoja, aty njihej të gjithë që punonin në të. Ata ishin shumë idealist. Ata shpresonin që interneti do të siguronte mënyra fillimisht për shkencëtarët, që të komunikojnë më vonë për të tjerët, që këta të fundit të kishin qasje në një laramani të gjerë të informatave dhe materialeve. Ky është e caku, por nuk po përdoret kësisoj. Sistemet e pushtetit po e përdorin për qëllimet e tyre. Individët dhe grupet mund ta përdorin për qëllimet e tyre. Mirë po, si që po thosha më parë, teknologjia vetë se vendosë këtë. Jemi ne dhe ju, ata që e vendosim.